Për shëndetje e miqë të kanalit Shqip, për para se të filloj me mësimin e radhës, do ju kujtoja të bënit subscribe dhe aktivizonit zilen për të njoftuar për videot e reja, si dhe në qofë se keni pyetje dhe sugjerime, jeni të lutur të komentoni po shtyre. Ju falem derit. Në mësimin e sotëshëm do të marim një huri gjusore, do të ndalemi në leksikologi. Tema e mësimit, regjistrat e gjuhës. Situatat e ndryshme të komunikimit, që kërkojnë mënyrat të ndryshme të të folurit dhe të të shkruarit, quhen registra të gjuhës. Përdorimi regjistrave të gjuhës varet nga mardhënjet që ka njerëzit në dërmjet tyre, familjare, miqësore, zyrtare e të tjerë. Varet gjithashtu nga numri bashkëbiseduesve, në janë dy, në janë grup, në janë në privat, në janë në publik, varen gjithashtu nga qëlimi i komunikimit. A bëhet kjo komunikim për interesave tjake, mësimore, informimi, shkencore e të tjerë. Gjithashtu varet nga mosha dhe gjinia e marsit dhe e dhenësit, si dhe nga shkalla e kulturës së marsit dhe të dhenësit mund të ketë edhe nga se mund të varet tjetër për këto janë dërmë kryesoret. Kështu, themi që ka tre registrat të gjuhës. është a i shkujdesur, bisedor dhe libror. Registri shkujdesur është zakonisht përdorimi një gjuhë të folur pa kujdes nga grupet të caktuara, pas batua regullat e gjuhës standarte. Ky regjistër është formë shpenguar e përdorimit të gjuhës, një formë gjallë e saj me shumë elemente fonetike e gramatikore nga e folmja vendore. Regjistri i shkujdesur karakterizohet nga shtrembërimi ose shkelja e normës standarte Dhe kemi siell disa shembuj, thon për shembull ardha tashi, në vend të erdha tani, ose libri jonë në vend të libri ynë. Gjash mbëdhjet në vend të gjash të mbëdhjet. Mgjes në vend të mirë mëngjes. Po ashtu karakterizohet nga shkurtimi i togjeve e mërtuese. Thuhet në këtë loj ligjërimi, erdha me kombinatin që në fakt në nënkupton erdha me linjen që bën urbani për në kombinat. Për sëritjet e shumëta, si në shembujt, i kam thën e i kam thën, kam folur e kam folur, të bëhet qëfar të bëhet. Karakterizohet gjithashtu nga ambizotërimi i lidhjeve bashkrenditse dhe zhvendosja e rendit të fjalve. Si në shembujt, foli dhe iku, pra lidhja bashkrenditse, nata dhe frika, qeshi apo nënqeshi. Këtë se mora vesh, këtu kemi zhvendosje të rendit të fjalve, ka dalë kundrinori për para kalzuesit. Po ashtu dhe shembuli tjetër, zemrën nuk ta shoh, pra kalon gjymtyra e dytë për para gjymtyrës kryesore karakterizohet nga mbizotërimi i togjeve të gatshme për komunikim, si që janë njësit frazeologike, të tipit, më mori me qaf, e lame gisht në goj, mos fund hundët e të tjerë. Karakterizohet nga përdorimi i dendur i fjalive pyetse, nëzitse dhe thirmore, të tipit, po kjo, qështë kjo, ku e ke mendjen, përgëzime ju ardhshim, si dhe nga përdorimi shpesht i hiperbolave dhe krasimeve, të tipit, të kam thënë një mi herë, punon si kali. Regjistri bisedorë, është gjuha e gjallë e njerëzve që u përgjigjet nevojave të jetës së përditshme dhe kërkesës së tyre për të shfaqur vetveteshm botën e brendshme. Mund të theksojmë që regjistri bisedor nuk ka ndonjë dallim shumë të qartë mes regjistrit të shkujdesur, pra thuajse janë të ngjashëm. Kalojmë te regjistri libror. Përdoret në veprimtarinë shtetërore e në shkresat administrative në publicistik, në veprat e specializuar ashkencore, në thënjet filozofike e fetare, në mardhënjet formale dhe zyrtare, në fjalime solemne, kur kanë gjarje kombëtare me peshtë të madhe emocionale. Registri Libror karakterizohet nga përdorimi i normë standarde me përpikmëri dhe me kërkesat të larta, i termave shkencor në fushat të ndryshme të shkencës e të kulturës. Gjithashtu karakterizohet nga përdorimi i gjuhës figurshme, duke përdorur krahasime, metafora, hiperbola e të tjerë. Karakterizohet nga përdorimi i trajtave joveprore të foljeve dhe i ndërtimeve me përcjellore. Për shembull, folja në joveprore kërkohet për duke studuar. I fjalve të ndërlikuara me në nërenditje të shkallë shkallëshme e me lidhje të stërholuara fjalësh. Ky ishte edhe mësimi për sot, deri në mësimin e ardhshëm, miru dëgjofshi.